pason. Falenderoj degën e Podujevës për unitetin, pjekurin dhe përgjithësinë e treguar në këtë moment të madh bashkimi për Lidhjen Demokratike të Kosovës. Nominimi nga dega i ish-kryetarit saj Agim Veliut është dëgjim i vullnetit të antarësisë dhe një hap i mbar në ndërtimin e bashkimit të madh për të cilin jemi angazhuar të gjithë. LDK-ja gjithmonë ka ditur të bëhet më e fortë atëherë kur ka ditur të bëhet bashkë. Dhe ky është mesazhi më i mirë që mund t'u japim sot qytetarëve tanë, se mbi çdo dallim, mbi çdo pakënaqësi e mbi çdo periudhë të kaluar qëndron shtëpia jone e përbashkët politike, Lidhja Demokratike dhe përgjithësia jonë ndaj Republikës, ka shkruar Lumir Abdigjiku. Ja ka kthy Agim Veliu. Hajde regjia. Ndërsa sot e njëjta kryesi me bekimin e shefit më pas ka propozuar të jem në listën e kandidatëve për deputet. Madje, regjia, s'ma keni qitë prej fillimit a? Unë e thash që qështu... Jo, që t'ma vesh pak se tash unë e ina... Ma bëni me të verdë për me ditë cëllën me lexuune. Hajde. Të dashur antar, aktivist dhe simpatizant të Lidhjes Demokratike të Kosovës, e ndjej obligim moral, njerëzor dhe politik t'ju falenderoj secilin prej jush për besimin, sakrificën dhe qëndrueshmërinë që i keni dhënë në LDK-s ndër vite. Kësaj radhe nuk dua të flas për rrugtimin tonë të përbashkët politik për më shumë se 3 dekada e gjysmë, as për sfidat dhe sukseset e mëdha të bastionit të pathuajshëm të LDK-s dhe rrugëvizmit llap deri para 5 vitesh. Okej, hajtë vazhdojmë tash, shkojmë të pjesa tjetër. Ndërsa sot dhe njëjta kryesi me bekimin e shefit më pas ka propozuar të jem në listën e kandidatëve për deputet. Madje, pa më kontaktuar dhe pa më konsultuar fare. Tash, nuk e di nëse pas kam ndryshuar unë, apo ata. Jo, as unë, as ata. Ka ndryshuar vetëm strategjit për mbjetesën e tyre politike. Ka ndryshuar dhe më e toja, të cilën e sollin e LDK e rikthyera nga aventura e saj 5 vjeçare në kampin majtist. Ajo bashkë me Lumirin, mashtrimin dhe përdorimin e madh e amballazhuan me bashkimin e madh të djathtistëve. Pikërisht për këtë arsye, me respektin më të thellë për antarësinë e ndershme të LDK-s, deklaroj publikisht se refuzoj të jem pjesë e listës së kandidatëve për deputet në zgjedhjet e 7 qershorit. Unë nuk larguam nga LDK-ja, sepse është pjesë e jetës time politike që nga themelimi i saj, por refuzoj të përdorem dhe të jem pjesë e një projekti që e largon partinë nga identiteti i saj institucional e shtetëndërtues. Jam i bindur se LDK do çlirohet nga mentaliteti i ojeqeizmit politik dhe do të rikthehet në rolin e saj historik si forcë përgjithëse shtetformuese. LDK është më e madhe se interesat meskine të dy njerëzve. Zoti e ruajt LDK-n, ka shkruar Agim Veliu. I merr më shkollaj? Për cëllën pjesë, për shtot të Veliu, po, shumë mirë që ka refuzuar mal. Absolutisht, është bëj garë me figurën e tij. Kë që tha dhe vetë e dim krejt në gjë të kaluar është vetë ofru më u kandidu, nuk e kanë kandidu. As atëherë as tash nuk o bo kur gjo pa djenin e Lumir Abdigjikut. Mos harrojmë se zoti Veliu është themeluesi i LDK-s. Edhe për kohë gjatë njëri shumë i fortë në llap politikisht gjithmonë po flas. LDK-ja ka hup llapin për shkak se ka pas Agim Veliun. Edhe është lojë jashtëzakonisht e papërgjithshme që njëherë po refuzojmë të përfshin listë e tash po të përfshin listë. Para kësaj, zoti Abdigjiku i ka bërë paktën e elektoratit vetë me sqaru çka ka ndodhur me atë rrugën e re. Se rruga e re kanë nënkuptuar pikërisht për jashtimin e Agim Veliut dhe të tjerëve. Çka ka ndodhur me rrugën e re, e din kush? A është rruga e re tash kthimi i Agim Veliut? A bën pjesë në rrugën e re kthimi i Agim Veliut? Janë pyetje që na nuk kemi marrë përgjigje si qytetarë. Terreni ka qelluar i pjesë. Ne kemi marrë